sector, e che il professor dottor Sciortizia Leomi, i c'è li caure in gatte tua, perché per iniziare la sciandezza. Organizzare tutte le crisi per l'asso di tutto il cittadino di Macedonia Veriore. Pandëruar me pranishëm, dëshiroj të përshëndes nga shoqata për shkencë dhe kulturë Pellasve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Tash duhet ta lidhi më një herë këtë fjalë në Republika e Maqedonisë së Veriut, që një kohë Maqedonia ishte më e madhja ndër trojet shqiptare, kurse tash ne duhet ta quajmë Ilirida, Republika Ilirida, për mua e cila është një teritor shumë i vogël prej tre qyteteve që u përmenon shumë slavle, është vetëm Kërçova, Dibra dhe Struga, dhe ta harrojmë Maqedoni, po për mua nëna e kombit është Maqedonia, i dini teritore dhe lekës matë për Maqedonisë. Gjithashtu, shoqata jonë, përveç të rriturve pletinarve, ka antarë të profileve të ndryshme, nga këngëtarët, rapsodët, poetët, diktorët e të tjerë. Qëllimi i gjithë dimë që i kemi në këtë qytet është publiciteti sa më i madh i blisit të harruar. Dhe si duket këtë fjalë, e ka thonë miku im që është prezent tash, se blisi Herja Rifi, këtë blisi u harrua 100 vjet, dhe bile u von turqë shumë për pambaj. Mirë po dolen 4 veta që përsëri fillon blisin të kthejnë në kokrat dhe dëshirët dhe zemrat e shqiptarë. Unë nuk duhet nalem shumë, por mendoj se ne duhet të arruaj jo në pjesën e trashëgimisë kulturore, jo vetëm atë materiale, jo shqiptarë, por edhe atë shpirtërore. Duke filluar nga kreshit në materiale blisi i traditat, por edhe nga balet, këngët, rapsodike e të gjitha të cilët në i morën, sepse në i lau petë, edhe pra dhej të tjere të i morën edhe shtëpinë nëse le të morën të tjere. Ju falimendrojnë, nuk do të asgjatë më tepër, që pa të bërim të më dhe të mërë. Ju mirë pres të gjithve në Kumanov, se në Kumanov nuk ka asë një mishkrim në Ljuan Shtipe, jo më të mjetëpisi, kam arritur përveç disa qyteteve Struhë, Tërkov, tash në Kumanov, për së një herë të organizojnë tash ekspozitën me blisat që ne jemi këtu, edhe gjithmonë dhe poezijit kushtuar blisit. Pra vej, një qërëshor, një pres të gjithë orë një përjet të Kumanov. Korrit, në falni, korrit. Pa, një korrit ke fjolla, në Kumanov, ku këm pas rastin të jam herën e kaluara, një mujnë shkurt, dhe për herët parë me flamur komtar, me blisat bardë, me bandë dhe filene për qytetin e Kumanovës. Nëska mund për marrë për mend para të kohët të qështë. Dhe në objekte komunale është bajtën dita e krisë. Të më hame që atë është një arrejtë që ju përgëzojmë, edhe ma të tje të vazhdojmë. Nëjmë, du më kërkuat një kompë për ju dyve, edhe për sërë ju dhe këni kërë rrëni si më sate. Jo, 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 fundit, jo, po, sa i radhe, sa i radhe, jo, e, edhe shumë. Këtë dush, këtë pishë. Rrujë pa, gjej. Ja, ja, që, o, se du me po shupat, dhe t'im dëgjëm disa poezi. Përshëndetje për qëtë, unë e pata shumë qaktarë që a ne i ku kërku ku shka poezi mu më lebru, një lebru shumë pak, sigur e që është vakë e mundhe, një ku shka t'i kur s'jeve mund marë më lebru këtë dhe me marë fjallë. Po përdojmë me një kryuqëse që është mjaftë ka aktive dhe jetë në kulturore në përqësi Shërif e Thaqi. Poetë Shërif e Thaqi e pastaj vazhdojmë me Bishim Binishin i poet tjetë. Gracias.
Përshëndetje edhe një herë ju pjesëtarë, përshëndetje dhe plenaritë jam mesin e ju. Ju përshëndes në emër të shoqatës Energjika në Suvareka, ku jam edhe antarë e saj, Petra Suvareka, për të që jam në rritë për jam nuse e shkarashnikë të Malishenës. Gjithashtu respekt organizatorit të kësaj dite, dhe uroj që kjo ditë të bëhet ditë festive e kombit tonë për gjithmonë. Një falenderit të veçantë për mikun tim Habib Zogaj, i cili më ka mësu ardhjën time këtu. Poezia ime titullohet. Përshëndetje qëllë, pranishëm, vëzre nga Tirana, nga Ilirida, dhe gjithve të përmoqëm. Unë të të vëtëj këj pozitë qëta që nuk përpojnë 2 minuta gjësej, e para titullohet Njeriu me flisë bardhë. Historia nuk një ratë si flisë bardhët, të bukur fisnik e bujarë, besnik e krenarë, shekujve Njeriu me flisë dashurisi ka ngrit lapidar, në breza pas djelit udhëtar i par, në breza ka munjoft da bota mbar, për që shqipe e plizbar. Me kam shqiptar si Miftar Hasani. Me rëfime trimrije i rritur nga gjyshrit, ideal atëveon me shpirt me dasht, pa që bardh, plisë bardhë, motë mi prinë, tokës së mbjedhë me eshtrat i lirit, amanet në jetë i vetë një udhërëfysë. Rebelë si ata me qenë, kur shkelet digniteti amnorë. Heroikë si Shqiponia në qilë e në tokë. Atheo, sa herë që ndodhët në rrezikë, shqiptarë më treguar, kur duan më të poshtruar. Armën e mbushi për nderë për Shqiptari, nuk ndjehu frikë Miftari, e shkrepi për Shqipni, i vetëmi nuk ndaloj, udhëtoj pas lirisë, për nderë. Pastaj, rallë me ko një poet nga Drenica, Ajet Shala, duke vazhduar me Rustem Seferi. Përshëndetje të shumë të nderuar Lisbar. Përshëndetje veçan për Zotin Agron Gjedia, që ka orë engas në të fest që ma pasuron në dikën e sot me shekullore. Përshëndetje për një koqirë që mbohat edhe ata nga Ilirida, ndoshtë Zoti e vazhdoft jo, po për me vazhdoft jo, kisha mishnu vetër një pjesë që të mos ngulfotet me aksionet mira, me ditë mira të antimojmi, se nuk ka dishka më madhështore të kënishë qiptore. Edhe vazhdoft me sigurinë nëse ne e ndimojmë. Po filloj me një poezi, Plisi Baboj, që është këj plis, para 2 mujve e kishtë në kukaj, ka esë në moshën 95 vjeqare. Lisi babajtë, edhe si kur dikush të me japte një thesë me arë, kur me këte plisë zdo të ndërroja do. Është relik e lashtë, me shumë se sa thesarë, është borë, mbi bjesh, letër njëftim në botë. Është simbol fisnikërie, babaj, besnik i qëndrojtë.
është ikon familjare, dhe si djeli shkelqen, është qeleshe e lire, që shekujve ju rezistoj, është apostull, shqiptarie, është qeliz, e kemi në gen. Ja prek me duar, amanetin e berë kala, për herë krenar me ty, e me këtë pjesë debor, në folen e gjoksit të mbaj, o i miri baba, e zemëna me betmal, kur plisin tënë e prejt me dojë. Me falem dhe, edhe një nëse zbonë të shumë, pasi s'pëdalin me po në zëtimu se në shumë. Ha? Mirë për qëtë për plisin. E ku mbo për plisin, ju të boni libër të këtë për plisin, edhe mosh në enciklopedi fakt e kjesë për plisin, mune të shkruat natë e ditë me shekoj, sepse me shekoj e dhe është për para gjithve, kur ne e mimi. Kodi i plisit të baboj. Plisit babo është historia ju. Me lashtesin janë binjak në breza. Ka qmin të lartë shekullor, s'mund të apëshoj asë një kandar, kodi i lashtë i plisit ndryqon si reza. Kush se respekton pasardhës mos post, mallkimi i Zotit me ta njerëz rast. Nuk ka zili, mistere dhe në arkiva, as piramidat për faraon të lashtë. Plisit baba, është gjithë bukuria që shpirtin të unë ka moti e ben kukjaj. Më falem dhe. Në përshëndet të gjithë me juve të falë, unë jem Rustem Seferi, e i Gjeqë, këtë më në gjëvatin e më pasërën klasë dhe në bankë. Jam në Norvegji që 36 vjetë, po se këmë arru Shqipën. Këtë e recetoj këtë vjerë që ma kam shuë, Alil Sefer Gjeqë. Po të rinjë ma luftetarë, po të bitë e Skanderbeu, kërkoni ju Shqiptarë, lirinë me më dhevë. Nja, në Roberi, vaj ti e mjera Shqipëri, o gjemë rëmbëni pusht, jak deke i aliri. Ka se me femur, marën të dalit, për në bishke mi e gur, i rinë të nxonë. Rodha me ka me të fakt një moment, rodha me ka për kim kelmende, i pushin. Më të drejtoj një poezi për flamurin, për shkruar me institutet tonë. Më thanë se duhet më ndrojnë në gjyra, se këto që kam, tashmë nuk bëjnë. Po që do se njërë në gjyre kam në gjak, e tjetërën me shiritin lidhër në në plisin e barë. Më thanë se ka galuar koha e të njërshë, po së të pëjmure se unë jam lindër e rritur e përruar me do. Më thanë se ti e prapanike, primitiv, s'ka gjëve thash, se nuk ndroj njërshë si kamelion. Më thanë se kështu nuk pëhet që nuk e cëmë përpara, s'ka gjëve thash, do të rritë këtu ku jam, a më thanë se s'ke për të parë që atë mirë kështu, s'ka gjëve, jo, edhe ashtu nuk prisi edhe ndonjë dobi i për jush. Më thanë, esë më thanë, hiqë dorë nga kjo flamur, po nuk mundëm, mëre. Nuk mundëm sepse kjo flamur simbolizon në gjakon në të erdhën në gjdo kur. Më thanë, mirë, rej ashtu si evra. Ska gjellë ashtu, do të rikë këtu, në strejën time. Ska gjellë, jo, se kështu do të vërëtoj i fendin tim. Ashtu si Shqiponia mbi në gjyrë të kuqe. Ska gjë, jo, ska gjë, do të rri këtu dhe vetëm këtu që në gjdo nëntor me flamëri në kuqezi të shmorët t'i kujtoj. Pate të e. Pasaj, si pike fundit e kësaj pjesës poetike, jalon një anekdot në imë kabosën. Njësa zi, mirë se u gjeta, e anekdota i takon bështë që ti që e marë në kukë plisit. Unë e vi për trevave të podrimës, e jemi kogja punëtor atje, e një ka bështë e marton të një djallë, po tradita ishte që djalli kur martohi,
duke me majt plisin. E, baba kur ja dha, plisin e tha këshyre për jam, maje me nërë, me respekt me tisa. Mirë po, për shkoj nusja e tha, maj qyqe, në pëtrimja, kjo edhe fisnik vendosi me majt për i natë se. E dul me punue, e anitke, një 100 metra. Nëzit për dilit, nëzit për plisit, edhe nëzit për tokës. Onë është e këshyrë ke nusja. Dikur e s'pat që ka me bua dilit për jakon, o dilit, dilë bre burë sa pak në Francin se më kallë. Më kallë i nusja e popës për këmë që ka me bua. Kjerë një përshëndetje ka orë nga Amerika, që një shokë imi, Shëfqetët e Mskivjari. Një përshëndetje. Përshëndetje të gjithëve, se pare kam tjerë që mu darasit të përshëndes, përshëndes në emri tim personal, po përshëndes edhe në emri në shokëve që i kemi në Texas, po dhe kryësish në emën të Ligës Shqiptarë Amerikanit dhe cilin jëmë pjestarë për i të 89. Dhe të pisë i barë, definitet është da temë, një prej protestat që kishim i këmbu në 60 jëvrat të plisin i barë, dhe kështë vitin që shkoj të arkytit që i bonën dhe to, ende e kishte aty në arkyt plisin i kalon të etonon, dhe to plisin i barë njët për këtë bote. Ndërimet e mija për gjithë, për shëndetu të akoshim e të mira. Dhe të mira, dhe të respekt. E tash, dhe me ndëgju një kongë, por pa fillu kongë një stoj dy vetë, këtu afer meje. Qamil Ibrahimin, kryetarin e fshatit, dhe drejtorin e shkollës Aziz Avdija. Dhe të vinë që të nga të mesën vynë të qka. Të në herë një mësë si rishë të dojmë dhe pasme a shkel këndë, unë për një gjikë nga takë. Thank you.
E tani, po e fundi, ha? Shdo ka shmen, që nisët, vjerë ku alë me përfundu, po të të vazhda një ditë tjetër, pra, dikon. E tani, du mjë njëftu të shka, që ta tre burë, që po i shenjë, Habibin e kam, Habizube, Ahmetin, Ahmetrejqin, që tje, da njën organizator kryesor që kërë që ka bo organizimin e ditës prisë. Këj falendëru shokët e me, shokët e me nga kësillë organizativë qëndrorë, Bren Bozhalin, Idris Berishin, ku kam aty, Alban Gashin, ku kam edhe shokë tjerë, Fazli Feratin, e shumë tjerë që janë angazhuar për ditës prisit kësillë qëndrorë. Edhe e harrova njo, e harrova, ka keme qenë për i njën të jabona, për i njën të jabona, po e në zbëtë reku. Dhe, e pa kanë ru uniforme, një kumë njëjtë në robë, a i vesha, e që është të prapë. Sot që s'posh, me s'y s'doshtë me të përme. E tash, a po hetë që anime, faliminjeri, shumë, shumë faliminjeri. Kam një përësit zëtë të shvijës, më lejën i ta thamani. Kje kull, jetin të gju, ne me më tomen jem të i folin. Kje kull ka pos më rënju. Krej, ju falendru komunës Malisheves, në të kohë tis një kiles, në të kohë e kanë vazhduen, përsa kry halja, me dhëtë më kry, kam betën kje qion. Pro komuna Malisheves, faliminderi që në keni lënë kom këtë kull, për shodhe dhe përfunda një renovimin. Një tur të rokitje. Këtë kom krytorin e fshatit, Qamil Ibrahimin, që ka bo organizimin njërën matë mirë të mund shkohë, që ka ngjimua drejtori shkohës. Një fjallë shkurt për shëndetëse. Ju përshëndes në qilë tisnave, falim dirë që minjore në fshatit Lavqirë të kula 300 vjeqore të kula Hasanaj. Me respektin matë malë, që keni ordën e ditën e pisit, ju përshëndes në gjithë zemën. Faleminderit shumë, respekt për të gjithë ju që keni qenë prezent të. Edhe një, asë një mështë unë për vendit, dhe buka është hazër, se cilët në tavoli me shku buka. O, shpjalliki është një këto hajgore, të rritë njëra të shtotë për e qeti. Drejtër. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje për ty organizatorë, si më të fahemi ljale, thashë se respekt për Mullaqevati, respekt për Bresuit, respekt për gjithë praneshëm, e veçanërisht për dy elaton nga Tetova edhe me agrorin që një asër. I përshëndes urimi dita plisit. One për dit plisit do të rëthej një thonë shumë vjetër, të cilën në vitin 1912, kur ka shku Isabelletini në Vlorë, ka pasë kapuzë bardë. Për një ekosisht edhe kur ka shku në Lodër ka pas kapuzë borë, po edhe sëtë është dita plisit. Porin me dita plisit të atëherë edhe sëtë. Për i krishit këtë men, ka shku në Vlorë, të Ismajt që molli, Isa Boletini që është kushërini jurë, ka flenjë bashkë këtë vend të qirë. Respekt për Isa Boletini dhe për qirë kapuzë borë. Du të rëthej edhe njësën tjetër, edhe njësën tjetër, edhe kull, edhe ka pas me veti Koburën. Edhe kushëri jonë ka qenë edhe Sulejman Vokshi, i cili ka qenë me kapuzë borë në kohën e përëndërinë së smonët. Në kitë vend, Lapqirë, pashë kitë kull, ka qenë edhe Marije Shlaku në vitin 1943, që atëherë si vajzë ljuftetare përshqirimin e të kërshqitare, dhe që nërësht për gjitha ta që kanë dhenë. Fshati Lapqirë gjindet në fshati i fundit në zonën e Lapushës, i cili i lidhë rafshin e Dugagjinit dhe rafshin e Podrimës. Pra, ky fshat ka qenë gjithëherë urë, kaluse për gjitha të njerës që i ka lidhë trojët shqiptare. Por, edhe ushtria shtirimtare e Kosovës, në këtë fshat, mbi 70% e armatimit të ushtri shqiptare është bëjnë për këtë fshat. Respekt për gjitha ta që kanë do kontribut. E urimit i të plisit, jam sa ma i shkurë për sërë. Përndet për gjithë, përndet për kujtorën e fshatit, përndet për me drejgjën dhe për gjithë ata që kanë organizu këtë tim. Veqen a ishtë dyherë përndet për ti. Që e këtë jetë këtë fshatë shumë vjetër dhe shumë historikë. Këtë fshatë është që 1200 vjetë.
Faleminderit. Po. Edhe një fjallë. Përshëndetje më të madhe se kom pasë, respektin më të madhe, e kom për Rustem, atëhem Hasanaj, që më ka pritën në kullë, më ka hongë është kulla e jote, natën, ditën, mirësi i bjenë, pjesë të partë, këtë venë, këtë kullë, 300 vjeqare. E me respektin më të madhe, e përshëndetje për Rustem, atëhem Hasanaj. Mirë gjithëve, normalisht që do të shtërohet sofra ditës plisit, ty një rritë nera ju shtot bereqeti, të o hizmeqarë, ku jini marë hajtë bashkëpet, hajtë bëjnë hizmet bashkë. Ju përshëndes, ju falenderoj që kini ardhë, të takohemi me 28 korrik në uote në shabashales, në grëfës, jo në grëfës, po në ryshë thirët fshati, po thirët gjurëgjit, se ka shpin gjurëgjit, a hoshti në grëfësit. Hajde miru të akoshë, miru poshë. Të antena që të nëjë. Kula ku ka lindi Slapqeva 300 vjeqare. Kula 300 vjeqore, kula 300 vjeti koha? 250 por gjësqyshni. 250 gjësqysh. I Slapqeva a ka lektu? A ka lektu i Slapqeva a ju? Këmëtari. Isa? E këto ka marru e farmarru Dibrant. Dibrant? Po. Dibrant e farmarru këtë kul. Po, Isa a ka lektu a ju? Po, a? Po, po. Dibrant e Slapqeva, këmëtari. Ua da ku ești, apu? E, s-a fie. Ua da bura, apu? Ua da bura, apu? Ua da bura, apu? O që a fërë shumë në kretetje. Sigurisht, sigurisht. O gjokë? O gjokë,
të në hershit. E kom rrënjë edhe unë, e zutët. E shëpia ti fshatja tje, se shijet për këtuhet. Po, a fshatja ti që pa shijet? Po, kërën, që ti fshatë? Pia ti e hit, a pa mënë e pati. Po, po. Ka gju me granat, që t'kull. Po, a? Edhe të shëni ka qitë të nëmonë, vishë një qëshë ka të su. Në granat, pia ti e të ka gju. U që ashtë të sandino, sigurisht. Se ka një metrë zidi që. A, një metrë, a? Rrash, një metrë zidi në ka gjion. Një matë mëtë ka përnu këtu. Një matë mëtë? Te si e marun kulla. Te si e marun kulla. Një matë mëtë. Me gurë këtë është, e gurit. Mirë bëllë. Këtë e në bojt në të kohë me kije ma shumë. Po me kije me kije. Me që të dronë të shalve, e shalve, ju në qitë gurë të mlajë. Po. Në kanopë, me i ka qitë. Me kanopë. 4 gurë i ka 9 metra. Me 4 gurë. Me 4 gurë. Po se këri shqyve në pjaneshmit. Jesë më shqyve pjase e më në vëllë. Ate e në gjitë këtë për që të shalve që, që të dronë të shalve që janë. Në karojtë zëti kanë gjumë. Në e vjetër. E një Shqipërijes a konë këtu, o është luftë në njëherë. O? Edhe aje e pak lafë shtu. A? Në koshin të një Zvistranë, në një Gjermanë. Me qitë kundë, sa i thamë, në jena më civilizurë të kërju. Në vërtetë është. Po me shka, thashë. A? Në atë ku fa më rofje kudë. Njerë më spojës ata e ndoja jashtë. Nuk kanë posë në qëllak, nuk kanë posë banjo. Jashtë në ndoja. A në qërë me atë ku e këna posë veç. Banjo sa thore qysh. Që këtu a këtë sonja. E që këtë më shkurë t'i ka posë të në kusët në atë ku. Edhe bukë më dhonë atë ku. Dhe vetë më spojës që ka përruni më atë mëtë. 4 herë bukën hongë. Atëherë se jo një herë që këtash. 4 herë. Ka fjallë, silë, drejë, dalë, katë. Shërë. Po e në këtë fortë pleshtë. Po, anë i falem dhejtë për intervjistën. E shola regulluat edhe ma mirë. Se e pas kanë regullu pak, ku arë e vezë? Kosovës. Drenusit. Drenusit, jem bashkë drenusit. Drenusit?